Pragur e fitoni dashurin, është një ndjesi shumë e mirë të ndjesh i dashuruar. Asgjë nuk ka ndjesi më të mirë në gjithë universin, se sa të dashurosh. Si që shikoni me qëllim që të gjeni dashuri, mos shiko për dashurin me syve të tyre, por kërkoni në lidhjen mes syve tuaj. Lejoja që të jetë dashuri për çdo gjë që ju mund të ndjeni vlerësim. Dhe sa po të filloni të agordoni veten, së pari në gjëra që janë të lehta për të vlerësuar, dhe pastaj për gjëra që janë të dukshme për të vlerësuar. Dhe pasi që të filloni të kërkoni gjërat që do t'i vlerësoni, ju filloni që të akordoni veten tuaj në vibracionin e lejimit të asaj kushti në të vërtetje. Për gjërat që janë të lehta për ty që ti dashurosh. Sepse nuk është dashur ndoshta të jetë kështu, nuk... Pse u bëa kështu? Pra për shumë nga ju, mënyra më e vështirë në këtë planet, për ju që ta doni, është ai person që ju e shikoni të reflektuar në pasqyrë. Pra shko sot në shtëpi, ulu para pasqyrës, ulu aty dhe shiko në thellësin, me qëllim që ta shikoni qenjen tuaj të brendshme, duke e shikuar veten dhe duke thënë unë e di se ti je aty brenda, dhe unë e di atë se si ti mendon se unë ndjehem për ty. Prandaj unë do të kërkoj ty derisa të gjej ty. Dhe do të qëndroj këtu derisa ta ndjej atë ndjesi të vetdijes për mua, të vlerësimit për mua dhe për atë që unë kërkoj, veten time që unë e kërkoj. Dhe nga vendi ku ju jeni, ne mund të ndjejmë se ju mund të arrini aty shumë shpejt. Më rëndësishmja që ne ju a themi juve është dashuria për veten që ju mendoni se e kërkoni, nuk është dashuri për veten, është vetë dashurie që jeni ju. Dhe ka dallim mes asaj që të dua veten dhe të jem unë ai që dua, dhe të jem unë ai që dua që jeni ju në të vërtet, dhe në atë unë që dua, është let të duash atë personë. Dhe kjo bëhet e parëndësishme, se cili do të jetë objekti i dashurisë suaj, në qofë se ju doni, qëfar dalimi bën, dhe cila është arsyeja se për qëfar ju ndjeni dashuri, qëfar dalimi ka? Qëfar dalimi të mund që më ka? Mund të jetë të hash ushim të mrekullueshëm dhe mos të jesh i lumtur sepse nuk mund të hash këtë ushim. Nuk ka rëndësi cilin ushim ju e hani, përderisa ushimi që e hani ju jep një ndjesi të mrekullueshme. Dhe nuk ka rëndësishme se cili është pikë synimi i dashurisë suaj, përderisa dashuria që ju e ndjeni është dashuria që jeni në të vërtet ju. Pra unë mund të lëshoj një dashuri të tillë dhe ju më thoni mua se në qoftë se unë po lëshoj një dashuri të tillë për çdo gjë dhe gjithçka, se kjo është në të vërtet ajo kush jam unë? Po, kjo është ajo kush ti je. Po, pra, kjo është ajo që ti je dashuria. Dhe sa më shumë ta bëni me qëllim dhe ta kuptoni se kjo është ajo që unë jam, atëherë më shumë do të kërkoni nga vetvetja dhe më shumë ju do të përcaktoni qëllimin tuaj që ta gjeni këtë, dhe sa më shumë që të kërkoni këtë kudo që të shkoni, dhe sa më shumë që ta kërkoni, ju më shumë do ta gjeni, dhe sa më shumë që ta gjeni, derisa ju në fund do të bëheni ajo. Dhe atëherë ju do të bëheni kjo qenje stabile, e cila asnjëherë nuk është larg balansit, i cili nëse dikush të shikon ty dhe nuk gjen vlerësim, përderisa ju shikon juve, ju do ta kuptoni se kjo s'ka të bëj asgjë me ju. Nuk ishte asnjëherë të bënte asgjë me ju. Çdo gjë që ka të bëj gjithçka me ju, ju e keni në kontroll më shumë. Pse është aq e vështirë për mua dhe të tjerët të shikojmë veten tonë njerëzore dhe mos të ndjejmë këtë të njëjtin vlerësim? Sepse ju e kërkoni që dashuria të jetë e fokusuar tek ju, në vend se të jetë kjo dashuri e fokusuar në përmjet jush. Por për shembull, unë dua ta fokusoj këtë për veten time. Unë e dua se çfarë do të thuash për palën e tretë. Unë jam duke folur për të fokusuar në veten time. Ajo që ti thua vetes, ne duam që ju ta doni veten tuaj ashtu si ne ju duam juve. Por në ndërkohë, çfarë
dalimi ka se cili do të jetë objektivi i qëllimit tënd, kur ju ndjeni dashuri. Dhe ajo që është e dukshme dhe që ne vlerësojmë, është diçka që se cili nga ju e ndjeni se është në një... Pra është në vetien tënde, se nëse ti nuk e don veten, ti nuk mund të gjesh vetë dashuri. Pra ne mundohemi që të bëjmë një urë për ju me fjalë të tjera, çdo herë kur dikush ju lëndon në ndjenjat e juaja, është për arsye se ju jeni në një vibracion tjetër nga ajo se kush ju në të vërtet jeni. Dhe kështu, kjo kërkim për një dashuri për veten, pra ne nuk duhet të kërkojmë për dashuri për veten, por duhet të kërkojmë një pjesë tonën që dashuron. Se në vend që ti themi dikujt që ne e duam, unë dua që ti të më duash mua, ne do të fillojmë të trajnojmë veten tonë në një dëshirë e cila është, unë e dua mënyrën si të dashuroj ty. Unë e dua ndjesin kur të dashuroj ty. Dhe si ndjehesh ti për mua nuk ka rëndësi. Unë e dua ndjesin që të dua ty. Dhe ajo që fillon të ndodh është si miku i jon, i cili thot se unë nuk brengosem në qofë se i dashurim të të kthehet tek unë, dhe ai është me të vërtet ka të drejtë, sepse ne duam që ju ta formoni këtë vibracion, i cili vibracion dihet shumë mrekullueshëm dhe nuk ka rëndësi. Dhe ai ashtu mund mos të vi. Me fjalë të tjera, kur ju e gjeni këtë vibracion, universi do të ju përputh juve me një person i cili ndihet saktësisht në të njëjtën mënyrë. E shikoni pra. Pra, por ne nuk duam që të ju lejojmë juve që të ju ndodhë ajo që ju ndodhë në termet e manifestimit të jetë kriteriumi për mënyrën se si ju ndiheni. Shumë njerëz thonë, ok, Abraham, unë do t'a bëj procesin, unë do t'a sjell veten time në vendin, ku do të ofroj vibracionin për manifestimin që unë e dua. Dhe ne themi, nëse ti na don neve, kjo nuk të sjell në manifestimin e asaj që ne ju mësojmë, është të arrish në vendin ku ti do të ndjehesh shumë mirë dhe ku manifestimi nuk ka rëndësi. Dhe pastaj ju prengoseni dhe thoni, oh, ndoshta nuk do të arrij manifestimin. Dhe ne themi, nuk është kjo ajo që themi. Ne themi se dëshira për manifestim është ajo që ju jep juve arsyen që të lidheni me energjin që ju në të vërtet jeni, por kjo është të jetosh jetën në të vërtet. Dhe kjo vetë dashuri është evidente atëherë. E shikoni pra. Dhe prandaj, ne nuk ju bijem në kokë me fjalën të dua, sepse kjo nuk është në të vërtet ajo që ju e kërkoni. Ju kërkoni për arsye që të dashuroni. Ju kërkoni arsye për të dashuruar. Dhe ka mjedis që ka shumë bollëk për këtë. Në këtë drejtim, ne do të donim të ju thonim juve se ne ju gjetëm juve duke dashur veten tuaj. Ne zbuluam se ju jeni me të vërtet absolutisht të dashur. Ne ju zbuluam se ju e njohët se jeni të dashur. Ne besojmë se çdo gjë që ne jemi, nëse nuk është për krahasimin e vetes tënde me të tjerët, ja ku është. Pra ja ku është, kjo është e gjithë zemra e gjithë kësaj. Pra, të gjithë ju qëndroni aty ku jeni dhe ju lanconi raketat e gjërave të ndryshme që i doni dhe ju konkludoni se të tjerët janë duke jetuar atë që ju e doni dhe nuk e keni. Dhe ju e mblidhni këtë informacion duke krahasuar buzëqeshjen në fytyrën e tyre me fjalët që ata flasin, me gjërat që i shkruajnë në librat e tyre dhe gjërat që ju shfaqin. Pra, ju përdorni suksesin e tyre si diçka që punon kundrejt juve, si që e krahasoni ata të arrin atë që e duan dhe duke jua drejtuar juve dhe në disa pika ju nuk e fitoni atë që doni. Dhe çfarë ne duam që ju të kuptoni është se ju nuk mund saktësisht të krahasoni me atë që ndonjë tjetër e fiton, sepse ju nuk keni mënyrë me të cilën në mënyrë të saktë ju do ta gjeni pikën e vibracionit. Dhe ajo që duket se ju a shfaqin juve dhe jetojnë janë dy gjëra me të vërtet të ndryshme. A nuk njihni njerëz që i kanë të gjithë paratë e botës
dhe nuk janë të kënaqur, a nuk njihni njerëz që jetojnë në shtëpinë e ëndrave, të cilën ju e mendoni si shtëpi të ëndrave, të cilët nuk janë të kënaqur me atë? A nuk zbuloni se është jashtëzakonshme për njerëzit që duhet të jenë të lumtur nën kushtet të cilat ti mendon se do t'ja arrije dhe ti do të ishe e lumtur? A nuk është një pik interesante për ju se ju nuk mund të krahasoni jetën e dikujt tjetër me atë që ti e jeton? Ne nuk duam që ti të ndihesh keq për çdo moment që nuk je në gjendje që ti shfaqish botës se ju keni arritur një dashuri absolute për veten. Ne duam që kjo të jetë një kërkesë e juaja e pafund. Dhe ne do të ju themi juve se ju keni rënë mbi diçka që është aq esenciale që të arrini në vendin e asaj kush ju në të vërtetë jeni dhe kush ishit ju para se të vini në këtë trup. Sepse kjo dashuri për veten është faktori i lëvizës dhe motivues, është inspirimi, është gjëja, është të thirrja e menjëhershme. Ja ku është burimi? Ja ku është burimi që ju don juve me çdo gjë që është dhe sigurisht kjo është kërkesa për të cilën shumica nga ju keni e doni përgjigjen. Dhe sigurisht do të ketë gjëra për të cilat ti nuk do të ndjehesh edhe aq komfort, se nuk i arrite moment pas momenti, pas momenti, pas momenti. Por ajo që burimi don të ju a thot juve, është se dashuria që ju e mbani për veten tuaj në çdo moment është e mjaftueshme. Dhe kjo është dashuria perfekte nën vlerat, nën kushtet në të cilat jeton. Është e mjaftueshme, është e duhura. Aty ku je, në vendin ku je, në rrugën ku je, është saktësisht ajo që duhet të jetë. Pra është ajo e sakta që duhet të ishte në rrugën tuaj. Nëse ti mund të kuptosh se vendi ku ti je tani është i duhuri dhe që i ke dhënë këto rrethana vetes tënde, jetës tënde, dhe çdo gjë është në rrugën e duhur dhe ju jeni duke arritur një dashuri, pra çdo gjë me durim dhe çdo herë që ta doni veten, edhe në qoftë se për cilën do arsye mua nuk më pëlqen vetja ime shumë tani, unë e di se unë nuk kam shkaktuar që burimi të devijoj nga burimi i vlerësimit për mua as pak. Unë nuk e kam bindur burimin që mos të më pëlqej mua. Burimi, asnjëherë nuk do ta bëj këtë. Burimi gjithmonë qëndron vlerësimin për ty, të paskajshëm. Dhe si që e dini ju këtë, ndoshta kjo do të ndihmoj ty që të japësh vetes më shumë pauzë. Ndoshta do të ndihmoj që ta kuptosh. Unë jam në vendin perfekt për çdo gjë, bile edhe relativ për dashurinë për veten time. Le të shpërndajmë dashuri, sepse është dashuria ajo për të cilën më shumë kemi nevojë. Le të shpërndajmë dashurinë, sepse është dashuria ajo që lidh zemrat. Le të shpërndajmë dashurinë, sepse është dashuria ajo që ne jemi në të vërtetë. Le të shpërndajmë vlerësim, sepse është vlerësimi për dashurinë, ajo që ne me të vërtetë kërkojmë në këtë jetë. Le të shpërndajmë dashurinë dhe vlerësimin dhe le të duam njëri tjetrin. Le të mbushim këtë vend ku jetojmë dhe këtë botë dhe këtë planet me dashurinë e paskajshme të asaj kush ti je në të vërtetë dhe asaj kush ti mendon se je. Gjeje këtë dashuri dhe këtë burim të pastër që ti je. Gjeje këtë dashuri në shpirtin tënd, në zemrën tënde. Dhe shpërndaje këtë dashuri me çdo qenje tjetër njerëzore, me çdo bukuri natyrës që ti sheh, që ti vëren, që ti observon. Le ta shpërndajmë këtë dashuri pra, sepse është vetmja fuqi të cilën e kemi. Le të duam veten së pari. Le ta gjejmë këtë dashurit të pastër që gjendet brenda zemrës sonë. Dhe në këtë mënyrë ne do të fillojmë që të duam edhe çdo gjë që është rreth nesh. Vetëm vlerësimi dhe dashuria do të jetë arma jonë më e fuqishme. E ku ka më mirë se të duam? E ku ka më mirë se të dashurojmë?
e ku ka më mirë se të shpërndajmë pjesës a dashurie në zemrat e njerëzve të tjerë. E ku ka më mirë se dashuria. Do ta përfundoj këtë ditë me dashuri në zemrën time.